Përshëndetje miq, sot me datë 15 maj, jemi tu bërë një, një arë këtu ke daja, nuk i pëlqen se s'po bëte kokra, edhe i ra mendja o ta presim, do ta bëjmë një markë tjetër, varietet tjetër, se ka 15 vite, nuk na bën. O më daje dhe na zënë. Daje me këta kushte si i kemi plotësu. Të shehimi tu e rrethu, ta bëjmë gati, Për t'i vu dhe dhe sipër, sepse dielli shumë i fortë dhe na e djeg kalemat, e djeg kalemat, shife si i kemi bo, dhe atë, dhe pak më nalë, dhe qim, që zero ke kalem, edhe pak më nalë, atë, atë, Bukur. Këtu e poshtë, futi. Futi janë të këtu. Të që do t'i bëjmë këto, do i mbushim prapë me dhe, sepse me 15 maj e mrapa, dielli është i fort, dhe na e djeg. Këta i kemi pas në frigorifer, kalemat, si that, siç i quajnë, ne, ne i quajmë kalema, janë frigorifer, janë në gjendje të mirë. Shpresoj më daj vendin e tjetrës Edhe do ikin Një kalem e ka spref në daja ta shohim A ka dorën E kemi vua një kalem Ki kalemi ma i trashë e jo të jo daja A të pa që është nëse dhe bëre doktor dhe shohim po vene këto dhe shohim Se dia do Bosh Ja Tuk E veni një nalë pak Mos na ikë dheu E mban të përballë E mban Si do t'i fusim dhe këtu, ta mbushim deri këtu, do i fusim pak ilaç, sipër, pasi ta mbushim me dhe, dhe inshallah Zoti jep bereqet, është fiks. Mirë o daj, tash edhe do i mbushim me dhe.